Detaje tronditëse u zbuluan lidhur me vdekjen e 48-vjeçares Violeta Gurraj, e cila u gjetë pajetë në banesën e saj në Malësi të Madhe një ditë më parë. Hetuesit rrëzuan pistën e vetëvrasjes dhe po hetojnë atë të vrasjes, pasi nga provat e grumbulluara në vendngjarje ka dyshime se 48-vjeçarja në fillim është dhunuar fizikisht e më pas i është prerë fyti dhe flokët. Pista kryesore ku janë përqendruar hetimet është ajo e konflikteve familjare, ndërsa një nga autorët e dyshuar është dhe vetë djali i viktimës, Franc Gurraj. 24-vjeçari kishte 3 ditë që kishte dalë nga burgu pasi gjykata kishte vendosur ndaj tij masën e sigurisë arrest shtëpie. Ai ishte arrestuar në kryeqytet në dhjetor të vitit 2020 për shpërndarje kokaine në doza të vogla. Por në momentin ku policia gjeti trupin e pajetë të Violeta Gurrajt, i riu nuk ndodhej në banesë, ndërsa dera ishte e kyçur. Mësohet se në dëshminë e dhënë parë.Hetuesve 24-vjeçari ka pohuar se ishte në shtëpinë e xhaxharit të tij, pasi kishte konflikt me nënën. Por pavarësisht qëndrimit të mbajtur nga 24-vjeçari, policia ka ngritur dyshime lidhur me deklaratat e bëra prej tij. Violeta Gurraj vuante nga depresioni, ajo jetonte vetme pasi bashortin e kishin vrarë disa vite më parë, ndërsa mësohet se ka qenë në konflikt me familjarët e këtij të fundit.